Normalisht ne nuk ndodhem në të njëjtën plak tektonike me Turqinë. Turqia është plak tektonike më vete, njihet si plaka anatoliane, është mikroplak në raport me plakën tektonike euroaziatike ku bëjmë pjesë ne. Por që është një sistem i tërë plakash dhe kontaktesh tektonike në këtë rajon, të cilat natyrisht marrëdhënien ndërmjet tyre kanë nëpërmjet lëvizjeve dhe tërmeteve. Kështu që kurdo që ndodh një tërmet i fortë diku, energia rishpërndahet në një rajon shumë të gjerë, dhe natyrisht kur ndodhin tërmete të këtyre përmasave, pritet që edhe impaktimi të jetë më i madh në zonën përreth aty, në le të themi në kufi tektonik përkatës, kryesisht në zonën e Egjeut apo në pjesën e pllakës arabike, por që duke qenë se Shqipëria është larg në një pllakë tjetër tektonike, pra ne jemi mbi 1500 kilometra via aerore, impakti drejt për drejt i këtij tërmeti është shumë minimal ose zero. Shqipëria është vend me rrezik sismik, pra është me aktivitet lart sismik dhe për rrezik dhe rreziku sismik është i pranishëm territorin e Shqipërisë. Po ti referohemi aspektit rajonal, ne kemi zona të cilat janë të krahasueshme me zonat në fjalë ku kemi këtë aktivitet sismik tashmë. Cilat janë ato zona? Po natyrisht zona e kontaktit tektonik që kemi në me plakën e Adrias, pjesa e Adriatike Jonike. Kjo është dhe zona më impaktuar ose me rreziku më të lartë. Por ka dhe zona të tjera siç është zona tërthore Vlorë, Lushnjë, Dibër, që është një zonë tërthore dhe kjo ka rekorde tërmetesh në të kaluarën, por dhe impakt sismik. Por gjithë territori i vendit, duke qenë se tërmetet nuk se janë të kufizuar në një zonë caktuar, ato impaktojnë dhe zonat e tjera. Pra, kurdo që ndodh një tërmet me magnitud të konsiderueshme mbi një prag të caktuar, ai impakton dhe zonat e tjera. Për këtë arsye, Shqipëria është me rrezik lart sismik.